الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فالمدريمة الأدريمة إذا كن الله عز وجل صلوات والسلام بيغمبر صلى الله عليه وسلم اللهم فالندرويم بريتي ذاتم بريتي نديم ذا فالي كركويم E lusim Zotin e Madh që Allahut na jep furnizim të ballshëm, të begatshëm dhe dije të këndshme dhe dije të dobishme. Jemi në ciklin e ligjëratës së radhës tek cikli i ligjëratave Besimi muslimanit, ku jemi duke folur ende edhe disa ligjërata në lidhje me xhenetin e Allahut Azza wa Jall, besimin të dhe besimin e gjërat e bukura që Allahu na ka lajmëruar për to, dhe se këto gjëra të bukura do të shijojnë vetëm imanlirat të cilët janë nështruar ndaj ligjeve të Allahut Azza wa Jall. Çështja e radhës pra ka të bëjë me fëmijët e besimtarëve në botën tjetër. Si do të jetë gjendja e fëmijës musliman në ahiret nëse vdes në moshë linore, a do të merret ai fëmijë në llogari për veprat e tij dhe a do të bashkohet ai botën tjetër me nanën dhe babun e tij. Na dim përgjithsisht apo përgjithësi që të vdekurin në mesin e muslimanëve dallojnë për nga mosha që kanë vdekur në këtë dunjë. Disa prej tyre vdesin të vegjël, disa prej tyre pra të vegjël për qëllim në moshën madhore, disa prej tyre të rinj mbi moshën madhore dhe disa prej tyre të dohen vdesin pleq të moshuar. Se për këtë atij që vdes i ri ose i madh, plak në moshë, ai ditën e gjykimit nuk ka dyshim që do të merret llogari për punët e tij, të thotë që nga momenti kur ai hyn moshën madhore, pra merret llogari. Kurse për të voglin që nuk ka arrit moshën e pjekurisë, si do të jetë pra puna e tij. Na dim që Allahun Azza wa Jall, Zotin ton, krijuesin e gjithësisë dhe çdo gjëje, e kemi të mëshirshëm dhe është më mëshirues i çdo mëshiruesve. Dhe mëshira e tij e ka tejkaluar pra dënimin dhe hidhurimin e tij. Butësia e tij e mposh zemrën e tij. Anan falja është më e dashur te Allahu Azza wa Jall se sa ndëshkimi dhe humbja. Se përket fëmijëve të besimtarëve të cilët vdesin pa arritur moshën e pjekurisë këtë dunjë, ata me lenin Allahu Azza wa Jall do të jenë në xhenet. Allahu Azza wa Jall vendoset që ata të jenë me familjet e tyre në begati të pafundme, kurse shpirtat e tyre pra rahatohen me mirësi dhe me mëshirën e Allahut Azza wa Jall, siç ka thënë Zoti i Madh në surën Tur ajetin 21, "Walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum wama alatna dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min 'amalihim min shay kullu imrin bima kasaba rahin." Allah thot, ne do t'i bashkojmë Muhammed besimtarët e vërtet me ata pasardhës të tyre që i ndjekin në besim, që kanë vdekur me iman, dhe nuk do t'u paksojmë asgjë nga shpërblimi për veprat e tyre, nga se çdo njeri pra është peng i veprave të veta. Andaj fjala e Allahut Azza wa Jall, nuk do të paksojmë asgjë, do të thotë se Allahu nuk u lë mangu shpërblimin prindërve që t'i zbres nga grada e tyre në gradën e fëmijëve, por fëmijët i ngrenë pozitat e prindërve të tyre. Andaj ka mundësi prindi është grada më të lartë në xhenet se sa evladi vet, kurse Allahu Azza wa Jall më plotësoi dëshirën, pra nuk i ul prindit tek evlad e vet, por i ngre evlad gradat e larta pra tek prindërit e tyre. Ibn Omer radiallahu anhu në hadithin që e kanë nxjerrë Ibn Abi Shayba në musannefin e tij, dhe hadithi është i vërtet, kur e lexoj fjalën e Allahut Azza wa Jall, kullu nafsin bima kasabat rahina ila ashab al-yamin. Çdo njeri është peng i veprave të veta, përveç njerëzve të krahut të djathtë. Tha Ibn Omeri, këtu është për qëllim fëmijët e muslimanëve që nuk do të jenë të lidhur për veprat e tyre, por Allahu do t'i bashkojë me prindërit e tyre, pra me ata prindër që kanë vdekur me iman. Dhe sa pejgamberi alayhi salatu wasallam në hadithin e radhës, pra që ka shënuar Imam Muhamedin e musnedin e tij, dhe hadithi është i vërtet, ka thënë pejgamberi se nuk ka, nëse ka dy muslimanë të cilëve u vdesin 3 fëmijë që nuk kanë arritur moshën e pjekurisë, Allahu do t'i fusë ata dhe prindërit e tyre me mëshirën e vet, pra me mirësinë e mëshirës së vet në xhenet. Ju thuat atyre fëmijëve, futuni në xhenet, ndërsa ata thonë derisa të vinë prindërit tanë, derisa të vinë prindërit tanë, derisa të vinë prindërit tanë, pastaj Allahu ju thot, futuni në xhenet ju dhe prindërit e juaj. Pra moshën e pjekurisë do thotë vdesën para se të arrin moshën madhore, moshën e të cilën ata ngarkohen me urdhra fetare. Andaj kjo është mëshira e madhe e Allahut Azza wa Jall me robët e tij, madje prej mirësisë së Allahut është se ai do t'i mundsojë edhe pra embrionit që dështohet, pra bie prej barkut të nënës në këtë dunjë, do t'i bëj dobi, domthon ky dështim dhe kjo bjerje prindërve të tyre ditën e gjykimit, pra beba që është nisë në embrion ka vdekur muajin e 6, 2, 3, 5 edhe kështu me radhë. Pra këtyre do të bëjë dobi ditën e gjykimit për shkak se ai sprove.
Këtë hadith e kanë nxjerrë Tabarani në Mu'jam al-Kabir dhe hadithi është i vërtetë se pejgamberi sa ka thënë, nëse ka dy muslimanë të cilëve u vdesin tre prej fëmijëve, vetëm se Allahu do t'i fusë prindët e tyre me mirësinë e tij në xhenet, të pranishmi thanë, ja Rasulullah, po mi pas dy fëmijë, atëherë pejgamberi tha dy. Përsëri thanë, po një, o i dërguar Allah, tha pejgamberi edhe një, pastaj foli se domthon edhe fëmia i abortuar që ka dalë para kohë prej barkut të nënës do të tërhesh nënën e tij me kërthisë për në xhenetin e Allahut azza wa jalla. Allahu akbar, Allahu akbar. Pra kjo është problemi i madh i Zotit xhallahu ala prej mirësisë dhe mëshirës që Allah ka ndaj nënës, e cila dëshpërohet me dështimin e embrionit, është domthon fëmia i dështuar do të tërhesh nënën me kërthisën e tij duke e qenë në xhenetin e Allahut azza wa jalla. Ku ndodhen fëmijët e besimtarëve nëse ata vdesen në këto momente? Dietarët kanë thënë që këta fëmijë sot gjenden nën kujdesin e babait të pejgamberëve, të dashurit të Allahut azza dhe mikut të Allahut Khalilullah Ibrahimit alayhis salam, sikur se çu ka thënë pejgamberi alayhis salam në hadithin që ka shënuar Imam Ahmedi në Musnedin e tij, dhe hadithi është hasan i mirë, tha pejgamberi Allahut, pasardhësit e muslimanëve, fëmijët e tyre që kanë vdekur nën moshë madhore janë në xhenet, ku i merr ata përsipër nën kujdesin e dohon ku silloi kujdesari Ibrahimi alayhis salam. Kush është shumica e banorëve të xhenetit? Pra kush janë këta? Dhe pse janë ata shumica e banorëve të xhenetit? Ata i banorët e xhenetit kanë disa cilësi dhe vepra të cilat janë bërë shkak që ata janë futur në xhenet. Normalisht pas mëshirës së Allahut azza wa jall dhe mirësisë ndaj tyre. Dhe normalisht pejgamberi alayhis salam ka treguar që askush nuk do të futet në xhenet me veprat e veta. I thanë ja Rasulullah wala ant asti, fa pejgamberi sa wala ana asun illa an yataghammadani Allahu bi rahmetihi, por pas nëse Allahu më përfshin me rahmet dhe mëshirën e vet. Andaj shumica atyre pejgamberi sa ka përmendur se një lloj i njerëzve do të përbëjnë shumicën e banorëve të xhenetit. Dhe shumica atyre që do të hyjnë në xhenet janë të dobtit, të varfrit, të cilët njerëzit nuk i merrnin parasysh dhe nuk kujdesin për ta. Mirë po tek Allahu ata janë të mëdhenj dhe me pozita të larta, sepse ishin të përulur dhe të nënshtuar ndaj Allahut të tyre, si dhe kryer në mënyrë të përpikt adhurimin ndaj Zotit xhallahu ala. Hadithin që e ka transmetuar Imam Buhariu dhe Muslimi, thot pejgamberi sa a dëshironi të dërgoj për banorët e xhenetit? Atëherë tha pejgamberi sallam, ata janë njerëzit e dopt, e harruar që të tjerët i shohin me përçmim në çmim, por që kur i përbetuan Allahut, ai u përmbushë dhe lutjen. Ata dërgoj për banorët e zjarmit, ata janë njerëzit e pashpirt, arrogant e kryeneç. Njerëzit e dopt pra janë ata që janë harruar nga të tjerët dhe njerëzit zakonisht i nënçmojnë këtë botë dhe i kshyrin me syt në nënçmimit, edhe pse ata janë zemërbut dhe shpirtmirë. Ata janë të përulur dhe të nënshtuar për Allahut azza wa jall. Dhe njerëzit e pashpirt janë ata që janë vulgar, të këqij në fjalë dhe në sjellje dhe të vrasht me njerëzit. Arrogantët janë ata që grumbullojnë pasuri në lloj-lloj forme, në lloj-lloj mënyre në çdo anë dhe ndalojnë shfrytëzimin dhe shpenzimin e asaj pasurie në rrugën e Allahut azza wa jall, kurse kryenesh është ai që ka vrashtësi dhe ashpërsi dhe zemërngutësi dhe tirani. Allah na ruaj. Ashtu pejgamberi sa ka thënë në hadithin që ka shënuar Imam Buhariu në Sahihun e tij, thot pejgamberi Allahu qëndrova tek porta e xhenetit dhe çfarë të shoh aty, shumica e njerëzve që hynin aty ishin të varfrit, ndërsa të pasurit i kishin ndaluar te porta për llogari, kurse banorët e caktuar për në zjarr pra ishin urdhëruar të merren për atje në zjarr. Pastaj qëndrova te porta e zjarrit dhe çfarë me pa, shumica e banorëve të xhenemit që ishin apo që futeshin te ishin ngrohtë. Domthon janë të pasurit ata që kanë shumë domthon material dhe pasuri, dhe normalisht ndalohen tek porta e xhenetit për të marrë në llogari, kurse miskinet dhe të varfrit do të jenë plotësisht në xhenet pa llogaritë për shkak se s'kan pasur pasuri. Mirë po si komentohet që shumica e banorëve pra të xhenemit janë gra, do ta shohim pak më vonë këtë çështje. Besimtarët normal të pasur do të hyjnë në xhenet, por normalisht pasi që të merren llogari për pasurinë e tyre. Thot pejgamberi alayhis salam në hadithin e Buhariut dhe Muslimit, vështrova xhenetin dhe pashtë të varfrit për bënën pjesën më të madhe të xhenetit. Kush janë më të shumë në xhenet, burrat apo gratë? Disa prej sahabive po përkujtonin dhe përmburreshin e pranit e Abu Hurairës se kush janë më shumë në xhenet, burrat apo gratë? Abu Huraira tha, a nuk ka thënë Ebu Kasimi pejgamberi alayhis salam në hadithin e Imam Muslimit, grupi i parë do të hyjë në xhenet do të kenë pamjen e hanës së plot, sikurse natën e Bedrit të 14 natë. Ndërsa ata që i pasojnë do të kenë pamjen e yllit flakërues më ndriçues pranë në qiell. Për secilin prej tyre do të ketë dy gra, të cilëve u shikohet palca e këmbëve për të mishit, dhe në xhenet nuk do të ketë beqar. Argument këtë hadithi është i qartë se gratë në xhenet më shumë se burrat. Numri i grave në xhenet është dy fyshi i numrit të burrave, madje edhe më shumë. Dhe normalisht dikush mundet me thonë si me bu bashkimin ndërmjet faktit se gratë janë shumica e banorëve të xhenetit, dhe hadithet o ju gra jepni lëmosh nga se kanë parë që ju përbëni shumicën e banorëve të zjarmit. Realisht në dunja numri i grave është shumë i madh se numri i burrave.
Dhe që shkarën për hadithe që nga dyta prej afrimet e ditës së kataklizmit të gjykimit dhe kiametit është se do të jenë numri aq i madh i grave, saqë do të jenë 50 gra për një burr. Për këtë arsye, edhe numri i grave në xhenet ka më qenë më i madh, edhe numri i grave në xhenem ka më qenë i madh për shkak numrit të madh dallimi mes tyre me gra dhe burra. Dhe arsyeja është se Allahu do të krijojë gra të tjera për të shërbyer burrave, pra siç janë hyjtë edhe kështu me radhë. Madje normal disa vendeve se ka filluar pra të arritë kjo përqindje e madhe, 50 burra për një gru, Allah i na ruajt, dhe 50 gra për një burr, dhe kjo do të thonë që dhe ngadalë afrohen dhe shfaqen shenjat e kiametit. Andaj, nëse qereku i burrave të dunjas futen në zjarr, si dhe qereku i grave, gra do të jenë më shumë në numër, sepse ato janë më shumë në dunja, pra në numër. Në bazë të saj, prej hadithit, vërtet gratë përbëjnë shumicën e banorëve të zjarrit, nuk mund të kuptojmë që me nënshmu gjinin femrore apo mangësinë e tyre, ose të mendojmë se rënja e grave në xha është më e madhe se sa rënja e burrave. Andaj nuk arrihet suksesin këtë jetë duke grumbulluar pasuri, sepse të pasurit do të llogaritet më shumë se sa të varfërit. Mirë, por kjo nuk do të thotë që na nuk duhet që të punojmë, nuk do të thotë që na duhet të ndërrim duar kryq, të friksohemi nga kjo çështje. Sa prej këtij ummeti do të jenë në xhenet. Andaj xheneti e kemi thënë që është vendstrehimi i manlive besimtarëve, ku do të thotë ummeti do të hyjnë në xhenet në përjetimin e kësaj të xhenetit dhe do të argëtohen me përjetimet që i përjetojnë aty dhe të dobëzohen shumë. Mirë, po ummetet dallohen nga një tjetri për sa i përket numrit të tyre në xhenet. Cili është ummeti më i madh në xhenet dhe sa është masa e ummetit islam, pra këtij ummetit pejgamberit në xhenet. Nga ummeti jon, pejgamberi alayhis salam, nga ummeti vet ka thënë që do të hyjnë në xhenet grupe të shumta, numri i cilëve e di vetëm Allahu azza wa jall. Në hadithin që transmeton Imam Buhariu në Sunanin e tij, thotë pejgamberi sallam, para me u shfaqën popujt ku një pejgamber kaloi me ummetin e tij, pas një pejgamber tjetër me disa njerëz, e më pas një tjetër me 10, më pas një pejgamber me 5 veta, pas ti me një person të vetëm një pejgamber. Holla shikimi dhe pash një numër i madh njerëzve dhe pyeta: "O Xhibril, a janë këta që po vinë ummeti jem?" Tha: "Jo, por shikon në horizont." Holla shikimi dhe vrejta një numër akoma më të madh. Ai Xhibrili tha: "Ata janë ummeti jot, 70.000 veta janë në krye të tyre, nuk ka për ta as llogari as dënim." Unë pyeta pse, u përgjigj: "Nëse ata nuk mjekoshin me gjëra të ndaluara, me djegje, e as nuk kërkoheshin të strehoheshin me fyrje nga dikush tjetër, pra fyrje të ndaluara o fjala, as nuk ishin supersticios dhe mbështeteshin tek Allahu azza wa jall." Këta janë 70.000 njerëz dhe kanë disa cilësi. E para është nuk mjekon me djegje. Do thotë nuk përdoren djegje me zjarr për shërimin e smundjeve. Ky mjekim është i njohur në mesin e arabëve. Ata nxeshin një hekur me zjarr derisa skuqej, pastaj vendosin atë mbi lëkurën e smur dhe diçnin plagën me të. E dyta, nuk kërkonin të shëroheshin me fyrje nga dikush tjetër, do thotë nuk kërkonin të tjerëve të i bënin rukje, domthonë rukje duke lëzuar rukjet këndimet, domthonë sipas gjërave të ndaluara, kurse rukjet sipas shariatit normal lejohet gjë të tillë, edhe pse disa dietar kanë thënë që këtu bën pjesë edhe rukja e shariatit, pra ata bëjnë sabër dhe durim, edhe nuk i thonë të tjerëve me rukje, por i bëjnë vetes rukje duke lexuar Kur'an dhe bëjnë sabër me kes provë derisa të vjen shërimi i Allahut azza wa jall. Nuk ishin supersticioz, do thotë nuk mbështeteshin në bestituni. Ndo këta janë ata pra që do të kenë besim të sigurt dhe vendosmëri dhe normalisht janë të mbështetur në Allahun azza wa jall dhe çdo gjë dhe smundje ata domethënë i paraqesin Allahut azza wa jall. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam përmendi këto cilësi dhe ladroi 70.000 veta që do të hyjnë në xhenet pa u marrë llogari dhe pa u dhënë fare. Sahabët u përmalluan normalisht për këtë çështje dhe secili kishte ëndje dhe dëshironte të ishte prej tyre. Kështu u Kasha ibn Muhsin i udhëtua pejgamberit alayhis salam duke thënë: "Ja Rasulullah, lutë Allahun që edhe mua të më bëj prej banorëve të xhenetit apo prej atyre që hyjnë në xhenet pa llogari." Tha pejgamberi alayhis salam: "O Zot, bëre u Kashën prej atyre." Pastaj u ngrit edhe një tjetër kur e dëgjoi këtë rast, tha: "Ja Rasulullah, lutë Zotin që të më bëj edhe mua prej tyre." Ai tha pejgamberi: "Sabaqaka u Kasha takalai u Kasha." Hadithin e transmeton Buhariu. Gjithashtu pejgamberi sa duke na bërë qartë numrin e shumë të ummetit vend në xhenet, ka thënë në hadithin që kanë nxjerrë Ibn Shejbën në musnefin e tij, hadithin është i vërtet. Tha pejgamberi sa ditën e gjykimit banorët e xhenetit janë 120 rreshta, 80 rreshta prej tyre janë ummeti jam. Dhe një ditë pejgamberi sa në hadith e vërtet u tha shokëve të vet betuam për atë në dorën e cilit është shpirti jam. Unë shpresoj të jeni 1/4 e xhenetit. Transmetuesi i hadithit tha: "Sahabët e madhruan Allahun të lumtur dhe të gëzuar." Pastaj ai sallallahu alaihi wasallam tha: "Betuam për atë në dorën e të cilit është shpirti im. Unë shpresoj që të jeni 1/3 e xhenetit."
Thot transmetuesi i hadithit, ne jam adhuruar me Allahun, domthon edhe më shumë. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shpresoj që të jeni gjysma e banorëve të xhenetit. Na përsëri jam adhuruar me Allahun azza wa jalla, sahabiu pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha duke sjellë një shembull, por shumicën e umetet e ditës së gjykimit në krahasim me umetet e tjera, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e transmetuar nga Imam Buhariu, shembulli juaj në mesin e njerëzve në krahasim me popujve të tjerë është sikurse çimi i azez në lëkun e kaut të bardh ose si çimi i bardh në lëkun e kaut të zi. Pra, çimi i cila është e zez normalisht pra në kaun e bardhë, do thotë i gjithë kau është bardhë një e zez, ose çimi i bardhë në lëkurën e kaut të zi, do thonë i tërë është i zi vetëm një çime që do thotë i tërë do të jetë ummeti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, shumica prej tyre dhe një pakicë do të jetë ummetet e tjera. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na njoftoi se në mesin e pejgamberëve do ai do të ketë më së shumti besimtarë të vërtetë që e ndjekin dhe e besojnë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Hadithin e transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij, ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë unë jam ndërmjetësuesi i parë për të hyrë në xhenet. Asnjë i dërguar nuk ka pasur pasues më shumë se sa që unë kam dhe do të kem pasues. Ka të dërguar që nuk e ka besuar atë askush dhe nuk e pasuar askush nga ummeti i tij vetëse një njeri. Pse ummeti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam pra është i shumti në numër? Nga se periudha e qëndrimit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me njerëzit si thirrës ishte periudhë më e shkurtër se sa qëndrimi i pejgamberëve të mëparshëm. Madje nuk mund të thuhet se numri i ummeteve të mëparshëm ka qenë më i vogël se numri i ummetit tonë. Nga se Allahu azza wa jalla ka përmendur se ummetet e mëparshëm kanë qenë në numër më të shumë se ne. Sikur se thot Allahu azza wa jalla në surën Tauba, "Kelladhina min qablikum kanu ashadda minkum quwwa wa akthar amwala wa awlada." Ata që ishin para juve, pra domthon ju jeni hipokrit, pra si ata që kanë qenë para jush, ata kanë qenë më të fortë se ju. Domthon kanë pasur më shumë fëmijë se dhe pasuri se sa ju, pra kanë qenë më të fuqishëm dhe më shumë fëmijë. Mirë po, Zoti i mëshmiri, arsyeja është se mrekullia e madhe që Allah ka dërguar pejgamberin alayhis salam, pra ishte Kurani, pra më madhja, si shpallet që ky Kur'an apo me këtë Kur'an ju fliste pejgamberi sa mendjeve të njerëzve. Zotoronte zemrat dhe ndikonte në shpirt leximi i Kur'anit. Ajo mrekulli do të mbetet e ruajtur për herë, derisa të vijë dita e gjykimit. Allahu ka thënë inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, ne kemi zbrit Kur'anin dhe ne do të ruajmë atë. Pejgamberi alayhis salam në hadithin që e transmeton Buhariu dhe Muslimi në Sahihun e tij ka thënë, nuk ka pasur pejgamber nga pejgamberët vetëm i është dhënë mrekulli, për të cilat njerëzit kishin siguri ose në të cilat ata besonin. Por ajo që më është dhënë mua është vahi, shpallja hyjnore, të cilën më ka zbritur Allahu, për këtë arsye shpresoj shumë se ndjekësit e mi do të jenë më shumë se ndjekësit e pejgamberëve të tjerë ditën e Kiametit. Andaj nga hadithi që e cekëm pak më herët e Ukashës vendoshmi, pra iniciativën dhe kurajën e Ukashës, dhe kjo iniciativë dhe kjo vendosmëri e bëri që ai ta fitoi pra këtë begati të qenit në xhenet në Allahun azza wa jall. Allahu na vofre për banorët e xhenetit, edhe na mëson që të veprojmë vepra që na afrojnë te xheneti e të largohemi prej veprave që na largojnë nga kjo begati e madhe e Allahut azza wa jall. Ajati mësmirë, alhamdulillahi rabbil alamin.